Alhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salati wa attamu taslim. Ala nabiyina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Me falenderojmë shumë Zotin ton dashur, me falenderimet më të mira që i takojnë atij. Përshëndetje mbi pejgamberin e Allahut Muhammedin alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ato njerëz të ndershëm që ndjekin rrugën islame deri në ditën e gjykimit. Gjithmonë kur mbahen ligjërata ose hutbe ose biseda në emrin e të Madhit Zot, gjithmonë është mirë që të bëhet kjo hapje që ne bëjmë. Me fjalë me falënderime ndaj Zotit edhe me përshëndetje mbi profetin Muhammed alayhis salam. Nuk është se po e fillove direkt në gjuhën shqipe ka ndonjë problem, apo mund të fillohet dhe më thjesht bismillah, apo bismillahirrahmanirrahim. Nuk është se këto gjëra nxjerrin prej feje apo fusin njerëzit në fe, apo janë gjëra esenciale të fesë islame. Ka njerëz që akoma s'janë informuar me islamin, ka njerëz që i duket ndoshta e çuditshme kur i ligjërat fillon në gjuhën arabe, po janë gjëra të cilat janë tradicionale, edhe hapja bëhet në gjuhën origjinale në të cilën zbriti Kurani. Dhe s'ka lidhje as me Arabin, as me Turqin, me as i shtet në sipërfaqen e tokës. Po është vetëm respekti për librin e shenjtë, për Kuranin famlar. Duke qenë se Kurani zbriti në gjuhën arabe, bëhet hapja edhe falënderimit të Madhit Zot në gjuhën origjinale, po që nuk ndryshon asgjë, qoftë dhe me fillu në gjuhën shqipe, apo ligjëratat që ne i bëjmë mbrapa në gjuhën shqipe. E dyta, kur ne ilustrojmë në ajet Kurani dhe nuk e themi vetëm shqip, po e themi në arabisht, është që t'jarujmë autencitetin ashtu siç është. Se nëse fillojmë gjithë shqip edhe nuk i japim asnjë referencën origjinale, atë çdo kush del e flet çfarë det, se shqip s'po merret vesh më. Del kush do dhe flet, thotë është ajet, ti se merr vesh më, është ajet me të vërtetë nga origjinali apo ajet që e ka parë nëndër ky mbrome po e thot sot. Në çdo shkencë, jo vetëm shkencat islame, por në çdo shkencë gjithmonë kur bëhet një shkrim apo bëhet një bisedë, më i saktë është ai që jep referencën. Kur thosh, ka thonë Zoti në Kur'an, referenca është në origjinalin e saj. Prandaj dhe i shikojnë gjithë hoxhallarët, gjithë imamët, gjithë teologët në botë që japin referencë në çdo lloj vendi të botës. Kudo. Sot ndoshta një pjesë e madhe e njerëzve nuk e dinë, po vendi më i madh i Islam nuk është Arabia, as i vendi i Arabisë. Vendi më i madh i Islam është Indonezia. Dikush më thoshte, kur ishte fjala për terrorizmin islamik, ekstremizmin e këto, i thash, i gjom bo për shtypje. Si s'na doli i terrorist në Indonezi? Duhet dilte na 220 milion që janë ato. Ka ishtë pajshëm janë indonezianta, po s'ka interesa në Indonezijës dela si terrorist rrugës. Kështu që çdo gjuhë në botë ka specifikën e vetë edhe neve kemi shqipen, po vetëm referencat shkurtra jepen gjuhën arabe thjesht për të dhënë referencën e saktë të asaj që po flitet. Që mos thush është ajet Kurani dhe s'është, apo të thush e ka thonë Muhamedi alayhis salam edhe ajo nuk është. Por t'i dallu këto i jepen referencat, po s'janë, si me thonë, obligative. Zoti që i krijoi njerëzimin edhe gjuhët i kupton që të gjitha. Këtu s'ka nevojë, as ka vend për debat. Prandaj shpresoj që hoxhallarët, teologët t'i largohen nga herë temës që gjysmën e kanë arabisht, gjysmën në shqip, se edhe ne kemi tonat. Siç ai që është islamofob apo është paragjykues me islamin, mërzitet qoftë dhe për i fjali arabisht, kemi këtë tonin edhe ky gjysmën apo më shumë se gjysmën e man arabisht. E normal që ai që dëgjon tani thot
i duket e egzageruar. Gjithmonë ka vend për një mesatar, për i sqarim për referencat kryesore të bisedës që mban. Njerëzit po folëm jo vetëm arabisht, po edhe anglisht. Po edhe të fillosh flasësh gjermanisht. Njerëzit i lodh. Njerëzit nuk kanë nerva të dëgjojnë tani gjuhë tjera, kanë dëshirë gjuhën që e ka mësuar ke nëna vet. Gjuha e nënës që quhet, ne kemi gjuhën shqipe. Prandaj edhe ne duhet jemi të kujdesshëm, po edhe islamofobët të jenë pak më të qetë. Nuk është halli më i madh i shqiptarisë, a folen ai fjali arabisht apo jo, kemi 1001 halle tjera, hajde të luftojmë ato halle. Hajde të i përmisojmë ato halle. Hajde të shohim problemet e mëdha që ka shoqëria edhe jo këto gjëra. Qoftë gabimet që ne i bëjmë, që në ligjërimin tonë e egzagerojmë me gjuhë huaja, po qoftë atyre që janë islamofob, që egzagerojnë me paragjykimin. Atyre edhe kur i thuaj që Islami motivon respektin në familje, prapë se duan. Edhe kur i thuaj që Islami të rrit anën ekonomike, prapë se duan. Edhe më të mirën gjë t'ja thush, kjo është islamofobia, fobi nga Islami, frikë, çdo gjë islame nuk bën. Kjo është ekstrem tjetër. Edhe ne duhet jemi të kujdesshëm që del hoxha këtu tani 50% bisedës arabisht, gjithë xhamati s'din as i fjalë. Çfarë po e bën? S'ka logjik. S'ka fe më logjike, s'ka fe më racionale, s'ka fe më të arsyeshme se sa Islam. Shumë gjëra ti garantoj unë në eksperiencën e jetës tënde. Ke mendu për i gjë të logjikshme, të ka dalë që është në Islam. Sa herë që ke mendu një gjë të arsyeshme, e ke kuptuar që edhe Islami kështu thot. Sepse i madhi Zot vetëm kur përzihet arsyetimi jon me pasionin, me epshet e këqija, me veset, këtu ndryshon, këtu s'ka raport me Islamin më. Sot nuk është debatin në botë sa është arsyeshme ajo gjë që bëjnë disa apo jo, ajo dihet që o pasion. Po s'don më e bë. Atë që është më arsyeshme se sa ajo që është ves. Për duanin. Edhe vetë ato që e prodhojnë e kanë vendosur aty që ka smundje të tmerrshme. Tu nuk është më çështje arsyetimi, këtu është çështje vesi. Çështje që s'po e largoj dot. Gjithë ato që janë duampirës duan ta largojnë. Se e din që ajo dëmton në shëndet, ajo i bën dëm shëndetit, ajo se ka aromën e mirë, por është diçka që njeriu bën luftë me atë. Me lejen e Zotit, duke u lutur atij, duke u përpjekur ai largohet. Ai që konsumon alkoolin, nuk është më debat bën s'bën. Sado ta quajnë pije shpirtërore. Pije shpirtërore që të heq mendjen nuk na duhet. Kënaqësi shpirtërore që na shton logjikën, po kjo na duhet. Pije shpirtërore që të bën të çmendur nuk na duhet. Gjëra shpirtërore që na kënaqin, po logjikën na e lën vend, o Zot ku janë? Ta gjërat janë thjeshta. I madhi Zot ka menduar në Islam dhe për atë që s'ka shku as klasën e parë në shkollë, edhe për atë që është profesor doktor. S'ka fe më gjithë përfshirëse se sa Islam. Çfarë fitojmë? Domethënë, ajo që e nisëm radhë si kaloi ka qenë El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kështu e kemi mbyll në jetët e fundit. Sot e kam përsos për ju o njerëz fen time. Fen time që e solla për ju. Wa atmamtu alaykum ni'mati, sa gjitha mirësit i derdha mbi ju. Se ca mendojnë që Islami është barë që s'mbahet, peshë që të jo. Është mirësi e derdhur nga Zoti për ju. Tha sot e përsosa për ju fen tuaj, e plotsova mirësinë time maksimale ndaj jush. Pra Islami është mirësia maksimale që na ka zbrit Zoti, na e ka dhuruar. Wa raditu lakumul islam dina. Tha jam i kënaq që feja që përvajsoni që ju sollat quhet Islam paq. Jam i kënaq që sistemi i jetesës që t'jetoni me mua quhet paq. Paq me Zotin, paqe me veten, paqe me njerëzimin. Qofse dikush që thotë jo po është feja e ekstremizmit e terrorizmit, një përgjigje ka vetëm. Islami zbriti për të luftuar terrorizmin. Islami zbriti nga Zoti i gjithësisë për të luftuar ekstremizmin. A janë ngatruar gjona në kohën tonë sa dush, po themi nga burimi pastër po shpjegojmë, jo interesa politike. Jo interesa të vogla, të turpshme njerëzore.
që se kam për problem kur kanë interesat e veta dhe Islamin ta shtrembrojnë. Nuk s'kam lidhje u fare me këto, as ju s'keni lidhje që keni ardhur sot në xhami. As ato të nderuar që na dëgjojnë s'kan lidhje me këtë. Duan ta dëgjojnë nga burimi. Jam i kënaqur që u zgjodha juve Islamin si fe, paqen si fe, paqe me Zotin, paqe me veten, paqe me njerëzin, dhe kjo fe zbriti për të luftuar terrorizmin dhe ekstremizmin. Të çdo lloji. Dëgjoje të pastër, tjerat janë mashtrime. Tjerat janë interesa njerëzore. Tjera janë intriga për të arritur qëllimet njerëzit e vegjël, jo njerëzit që duan Zotin, se njeriu që do Zotin nuk i bën dëm 1 milingone. Ne na ndodh. Gjithëve na ndodh që të ballafaqohesh me situatë ke ujin për ta derë, shefi milingon aty nuk e der. Ka të modh mu raste e marr diçka, ndoshta nuk është problem dhe po ta bosh, po kultura po them dhe njerëzillëku. E merr diçka, e largon milingonën pse të ngordhin thjesht ti sebeb. Islam real. Jo islam kaotik që s'ke kuptu asgjë nga islami. Po flasi gjë, kjo na ndodh gjithëve, s'është një devotshmëri e madhe, është njerëzillëk. Është do që mos t'i bësh dëm, qoftë edhe një insekti si milingon. Kështu jemi gatuar ne me islam. Kështu jemi formuar ne me islam që me qenë aq sa kemi mundësi të mëshirshëm me çdo gjë. Këtë jam i sigurt që e bën çdo kush për jush. Përveç ndoshta njëri që është akoma i egër sa është fut në islam, që është udhëzuar mirë edhe akoma vazhdon. Po Islami çdo ditë që kalon, çdo javë që kalon të zbut. Çdo ditë që kalon, çdo javë që kalon të bën më të mëshirshëm. Çdo ditë që kalon, Islami real. Po e pe që s'ke ndryshuar, s'ke kuptuar Islam. Nëse jeni Islam, edhe nuk ndryshon për mirë, shive mirë se nuk jeni Islamin real. Jemi në Islam grupacioni, jemi në Islam sekt, jemi në Islam çuditshëm, jemi në Islam pa dituri, jemi në Islam pa formim, jemi në Islam që nuk e din ta zbatosh siç duhet atë. Se në Islamin real nuk je. Thot njëri nga nxënësat e Imam Ahmed ibn Hanbal, dietar i madh, thot çdo ditë që e kam pa 20 vjet e kam shoqëruar, çdo ditë që vinte ai ishte më i mirë se dita që kaloi. Jam dakord, ishte nivel i lartë diturie dhe devotshmëri. Po të paktën kalon java, njeriu përmirësohet pak. Kalon një muaj, përmirësohet pak. Kalon një vit, nuk është njësoj si para një viti. Po kalojnë 5 vjet. Tani njeriu shkon në gjimnaz, edhe si shkon ditën e parë në gjimnaz, edhe kur mbaron nuk është njësoj. Pra ka ndryshime pozitive. Ka ndryshime për mirë. Inshallah me lejen e Zotit. Çfarë fitojmë? Çfarë fitojmë me Islam? Gjëja e parë, Ademi alayhis salam ishte në xhenet. Ademi alayhis salam në xhenet. Bën gabimin që bëri. I madhi Zot e zbritin tokë siç ishte edhe formula hyjnore e të madhit Zot. Kur zbritin tokë, ka zbrit një ajet. Ka thënë femen tabi'a hudaye fala yakhafu wala yashqa. Ta o njerëz do jetonin në tokë, siç jetojnë 7 miliard sot. Unë do t'ju zbres udhëzimin dhe manualin hyjnor në tokë. Kurani, Teurati, Ungjilli, Zeburi, Suhufet e Ibrahimit përmenden. Gjitha këto janë manuali hyjnor. Për shembull, ta thjeshtojmë. Shkoj e blen diçka, një celular. Kam manualin me vete si ta përdorësh. Blen një televizor, e njëjta gjë. Pse? Që ta kesh më të thjesht ta përdorësh atë për diçka që ti nuk e din. I madhi Zot njëjtën gjë ka bërë me ne. Manualin e madh hyjnor e ka zbrit që njeriu të udhëzohet sa më mirë. Ka thonë: "Femen tabi'a hudai", tha kush do ta ndjej ky udhëzimin tim, as do të dënohet, as do vuj, do të jetojë i paqët dhe i lumtur. Se ka ca që mashtrojnë në emrin e Zotit, thonë po bëni musliman, sprovohesh vun. Hasha lillah. Femen tabi'a hudaya fala yakhafu wa la yashqa. Tha kush ndjek udhëzimin tim, as nuk është i friksuar, ose po vdes sot, ose po vdes nesër. Ose po më hikën leku sot, ose njëra pa lek nesër. Kjo është kesh frikë. Ose vdiq në një familjar sot, më duket se do vdesin nesër. Fobi, anks. Kush ndjek udhëzimin Islam, di një gjë vetëm. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I madhi Zoti i gjithfuqishëm. U mbyll më. Po e besove realisht që ai është siç e ka treguar në krijimin dhe ndërtimin e universit,
Nëse beson që ai është i gjithfuqishëm, ai ka në dorë gjithçka. Kur ai ka në dorë gjithçka, ka thënë, kush ecën drejt dhe mirë, mirë do gjej. Kush ecën shtrëmbur dhe keq, të keqen do gjej. Që nën kupton në një shpjegim më të thellë Islam, nëse ecën drejt, janë mbrojtjen e ti dhe familja jote dhe kushdo. Ta kuptosh Zotin drejt do të thotë që i gjallë ti apo familja jote apo ndodhi që ndroj jetë dikush, ti ke shpresë që i gjithfuqishmi do mëshiroj. Prandaj zbatimi i manualit hyjnor, që sa e thjeshtë është, se ne nga jeri vështirësojmë gjonat, jo më është e thjeshtë fare. Zoti s'ka dashur të të kthehet jeta në eksperiment. Zakonisht kur jeton i pjesë, nuk do t'i përfshij gjithë. Kur jeton pa Zotin, kalojnë 5 vjet thu sa turp çka kanë bërë përpara. Shko 30, thu 25 kam qenë i çuditshëm fare. Kam bërë budalliqe shumë. Thu mos e 30 e ndriçove botën. Shko 40, kur kam qenë 30 kam qenë skandal. Shko 50, thu si kam bërë ato gjëra 40, vetëm Zoti e di. Shko 60, thu 50 se kuptojsha që më kishë filluar me mdal thinjat, tisha serioz si kalama bëjsha. Hiqe pra vdiqe. Iku se shko sa dush pastaj ajo pjesë është e jetës që ka ngel. Që do thotë që Zoti e solli manualin hyjnor, mos ta kthejmë jetën në eksperiment. Islami, sa e bukur është. Ne jemi të thjeshtë, gjithë jemi njerëz të thjeshtë. Islami të bën njëri të madh. Si Musa a.s. njëri i thjesht fare. Para se të bënte profet, runte delet. Por i madhi Zoti solli manualin hyjnor. Hal ataka hadithu Musa idh nada rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Tha ishte dëshmitar ti Muhammed kur Zoti i foli Musas dhe i shpalli ligjin edhe manualin hyjnor. Idh nada rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Thot i foli Zoti dhe ju drejtu në kodrën e bekuar tua, kështu është thujt. Po ta shikosh, vlla dhe motër, të begatoft i madhi Zot. Ta shikosh jetën e Musait a.s. para, e ta shikosh jetën e Musait a.s. mbas si e udhëzoi madhi Zot, shef mrekullitë të ndryshimit. Kështu ndodh me çdo musliman dhe me çdo muslimane që hyn në Islamin real. Pse? Pse ti nga përpara se të ecësh me manualin hyjnor me Islamin, dhe mbasi fillon ta zbatosh atë bëhesh i madh, bëhesh pra sepse ligjet, formulat, udhëzimi, bekimi, mshira hyjnore të bën të madh. Zbatimi atyre gjërave, të ruan stabilitet, nuk je kaotik, nuk e bën epshin e keq dhe pasionin dhe vesin për Zot të cilat të turprojnë. Ju i keni pa, janë këngëtar, janë artist. Në kudo në botë dhe në Shqipëri, sa arrin në një moshë madhore, ku i përmendin gjërat që ka bërë 20 vjeç, në efektin e drogës, në efektin e alkoolit, në efektin e epshit të keq që e nxin fytyrën e njeriu. Thojnë po, kanë qenë të moshës, se po të ishte në këtë kohë, nuk i bëjmë. E atëherë Islami të ruan ti në moshën 15, 20, 25, mos të turprohesh kur shkon 40. Dhe ti 15, je si ti je 40, sepse ti nuk ecën më në jetë eksperimentale, po ti ecën me manualin e madh hyjnor. Ti nuk ecën sepse të thot një shok apo një shoqe, apo të mëson dikush që epshin e ka bërë Zot, po ti ecën i mësuar nga Zoti i gjithësisë, që nuk gabon kurrë, që nuk ka nevojë të kesh moshë të madhe. Ecën me manualin e tij, me mësimet e tij, je i bekum dhe i nderuar gjatë gjithë jetës. Jo ti që do nderohesh me veten tënde qofsh në çdo moshë, do nderohet me ty familja jote, njerëzit që të rrethojnë, kushdo që dëgjon për ty. Jo se ti je më i mençur se sa trit e tjerë, jo se ti je më i mençur se sa njerëzit e tjerë. Ti vetëm ke një avantazh, ti po zbaton tashmë Islam, ty po të mëson vetë i madhi Zot. Dhe mbaroj, kjo është përfitimi, të kuptosh të përfitosh me Islam. Njeriu ndriçohet, njeriu bekohet sipas asaj që zbaton nga Islami. Gjithsecili prej nesh avancon sipas asaj që mëson nga Islami. Don të kuptosh çfarë bën Islami? Ja shikoje Muhamedit alayhis salam, i njeri i papërfillshëm, i njeri tejmase i thjesht, i njeri që në atë kohë që jetonte para Islamit kishte të tjerë shumë më ndukje se sa ai, shumë më lart se sa ai. Dhe studioje po patë mundësi Muhamedit alayhis salam, mbasi u shpall profecia dhe i erdhi Xhebrail Emini dhe zbatoi manualin hyjnor. A nuk i afrohet?
është ai këtu, pastaj në 1 milion shkallë, pastaj fillojnë njerëzit e tjerë. Njerëzit, profetët është tjetër gjë. Ç'bëri që ky Muhammed ndryshoi kaq shumë? Ç'ndodhi që ky Musa ndryshoi kaq shumë? Ç'ndodhi që ky Ibrahim ndryshoi kaq shumë? Sepse vetëm një gjë bën. Zbatun mësimet e të madhit Zot i qofshin fal. Sot në fakt këtë që po them unë nuk duan ta thojnë. Triut i thuat që po spive drog, po nuk konsumove kokainën sot je i humbur. Po spive pak alkool je i zhburruar. Motrës tonë shqiptare i thojnë që po e rujtë moralin, je prapambetme. Po besove në Zot, je primitive. Po u fale, je i çuditshëm. Por e vërteta mbetet e vërtet. Shaje diellin sa të dush, ai diell është, do e ndriçoj tokën. Kështu që sot ka probleme që njerëzit nuk po e thojnë shumë, edhe prej nesh s'po e kanë qartë me shpjegu këtë që ne po themi sot në xhami. Që ty hysh në dimensionin e artë islam, do të thotë bëhesh njëri i madh, bëhesh njëri i nderuar, të bëhesh njëri i lartë. Kjo është ajo që kemi dëshirë, edhe na don shpirti, ta bëjmë vetë edhe ta shpjegojmë. Kështu ndryshoi Musa alayhis salam, shive para dhe mbrapa. Kështu ndryshoi Muhamedi alayhis salam, shikoje para, shikoje edhe mbrapa. Vetëm një gjë kemi amanet. Islamin real. Islamin Yasin wal Kur'anil Hakim. Tha Yasin pasha Kur'anin me plot urtësi. Sa i çuditshme gjë. Qa je musliman? Qa beson Kur'an? Tani ky Kur'an thot Yasin wal Kur'anil Hakim. Tha Yasin, ky Kur'an me plot mençuri dhe urtësi. Ti thu jam i Kur'anit si e i mençur. Jam i Kur'anit si i zgjuar. Jam i Kur'anit si i moralshëm. Jam i Kur'anit si jam paqe me veten. Jam i Kur'anit, jam geveset. Jam i Kur'anit se përthith dritën hyjnore. Jam i Kur'anit, veprat i ketë shejtanit. Nuk shkon. Qofse do thush jam i Kur'anit, do t'jesh me plot mençuri dhe urtësi, si thot Kur'ani famlart. Kur'ani është libri i mençurive dhe i urtësive të pafundme. Nëse ecën me të kështu bëhesh. S'ka nevojë për Zotin, që është një dhe një vetëm. E i qofshim atij fal që s'bën dy. Kaq don, vetëm sa të thush me shpirtin tënd, me mendjen tënde, do zbatoj Islam real të mirë. Edhe ti çdo ditë që të kalon bëhet më e bekuar se ajo që kaloi. Shenjat e Islamit real kush janë? Zakonisht kanë shumë qef, në veçanti islamofobët, ta nxjerrin muslimanin i çik kështu si drejt, po, të mirë janë këto, po që gjas me kjo si punon në rregull. Besimtarët duan të nxjerrin si njerëz, kështu si, njerëz të mirë, bëjnë mirë këto. Po, kjo këtu, hajde. Shpirti mirë, bona i të mirë, po kështu kanë probleme. Me nxjerr një besimtar sikur besoj gjë të çuditshme atje që kaq zot duket se kam pa hap dritaren as sot se pashë myll dritaren, hap derën shef s'ka zot, nuk po e shoh sot, ta shoh nesër. E nxjerrin si njëri të çuditshëm, si një person që merr kanatierën, shkon ke i mal me vrave ve atje thot tani më bëj jeta e begat. Ose një tjetër që shkon ke i shpell pret thot fjalë që mos hapet ajo brenda të ketë thesar. Ka tendenca për ta nxjerrë besimtarë kështu. Kurse i madhi Zot tani në Islamin real ka tjetër gjë. A nuk logjikoni, a nuk meditoni, a nuk perceptoni, a nuk analizoni. Fjala dituri është përmend 630 herë në Kur'an. Fton Zoti për dhuratën e madhe që i dha njerëzimit për këtë. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Tha në krijimin e qiellit dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës ka argumente për njerëzit me mendje të shëndosh. Këtu ndaloten. Këtu s'ka shpellë që hapet me fjalë magjike. Këtu s'ka merr kanatierën vrapon nëpër male në ku kanë ai rob si gjys shenjtë atje t'ia leshë të eci jeta e begat. Jo. Këtu s'ka më vlerë macja e zeza apo e bardh para makinës.
Tha në krijimin e qeve dhe tokës, në ndryshimin e mrekullueshëm të natës edhe ditës, ka argumente për njerëzit të shëndosh në mendje. Që do thot, atëherë Islami që nga feja mendjes shëndosh. Mbaroj më. Lej budallëqet që të kanë mashtruar deri sot, por futën Islamin real në Islamin e mendjes shëndosh. Me dhjetra me qindra herë në Kur'an. Jep fol për argumente i madhi sot, flet për konceptin Kur'an thot, në këtë ka argumente vetëm për ato që kanë mendje të shëndosh. A këto argumente, domethënë kuptimi i kësaj këto argumente nuk janë, i ka vështirë ti kuptoj ai që sa të çohet, pa hap mirë, hap njërin sy, ke tjetri thot lek. Ky si kupton këtë? Tek ti ka ik mendja i është bërë gjithë lek. Një njeri që sa zgjohet mëngjes deri sa shqyr që flen thot pushtet. Ai si kupton këtë? Rinia jon të rinjt që sa hapin syt, pa i hap mirë, thonë ku janë femrat, nuk i kuptojnë dot. Se janë fiksu. Edhe nuk i kuptojnë. Domethënë, Islami, feja e mendjes shëndosh. Në rast, domethënë vazhdimi i ajetit, u yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Tha në fillim thotë ka argumente për njerëzit me mendje të shëndosh, pak më tej thot meditojnë, perceptojnë, analizojnë madhështinë e qeve dhe tokës dhe thojnë Zot, shikoje, njeriu që mendon thellë. Thojnë Zot, këtë univers nuk e krijove kot. Logjike. Si me i thonë dikujt nga ju, ka arson në xhami kot. Jo, zotëri thot, të lutem shumë. Mos më fyj inteligjencën dhe mos më ish nga zemra qëllimi, se unë ka marrë në xhami në emrin e të madhit Zot. Ka marrë që t'i bëj atij adhurim. Mos më thuj ka marrë kot. Tani ti ndinjohesh me të thonë edhe unë me mbar dikush me thonë kot po flet. Jo po flas. Sepse kam i qëllim të shpjegoj fenë e Zotit. Njeriu i ndinjohet ti thosh ke po bën diçka kot. Po ti thosh Zoti gjithë këtë univers e ke kriju kot. Prandaj njerëzit thot me mendje të shëndosh, që meditojnë dhe analizojnë dhe nuk e kanë epshin dhe vezin Zot, thonë Rabbana ma khalaqta hadha batila, subhanaka faqina adhaban nar. Thonë Zot, këtë univers nuk e ke kriju kot. I lartësuam qofsh. Që do thot që edhe ne brenda këtij universi nuk jemi kot, se ne jemi më të lartit, ne jemi shumë plot. Ne duhet ta kuptojmë mirë vetë, ta zbatojmë e t'ja themi me lejen e Zotit edhe gjithkujt që don ta dëgjojë. Formën më të mirë me durim shumë. Kur e zgjasin shumë duhet më i thon pushon mo tani si e klas par, po kur nuk e zgjasin shumë me durim, edhe me arsyetim duhet më ja tregu. Kur e zgjasin shumë duhet më i thon klas par nuk dëgjoj njerit na shpjegoj Islamin. Po gjithmonë pa fyrje, po kështu me ngacmime të lezetshme, që ai ta kuptojë që nuk duhet të flasi për Islamin çdo kush, por duhet të flasin ato që e studiojnë, qofshin musliman, edhe ato jo musliman, ti dëgjojmë me respekt, bëjmë dialog me to, bëjmë debat me to, por akoma s'ke marrë klasën e parë, si ta mbras tjetër, akoma s'di kush janë katër kryesorët që kanë drejtuar Islamin mas profetit, s'din kush janë katër që kanë transmetuar hadithet, s'din kush janë katër kollozët e shkollave juridike islame, do me fol për Islam. Ikse janë çerdha akoma. Nuk din kur gjë. Kur ti studiosh këto, të futesh këto, ti analizosh këto, ti kuptosh këto, do të ndodhin dy gjëra. E para shkon klas parë, e dyta bëhesh musliman. Garantuar. Zakonisht për Islamin flasin ato që se duhin, islamofobët. Flasin ato që nuk i njohin këto, se sa i njohin këto bëhen musliman si ne. Se e kuptojnë që është për të mirën atyre Islami edhe bëhen dhe më të mirë se sa ne inshallah me të madhin Zot para. Zoti ju shpërbleft në xhenet na qoftë. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.